11 persona kanë humbur jetën pasi një hotel me 4 yje në qytetin jugor të Pakistanit Karachi është përfshirë nga zjarri. Policia në këtë qytet ka thënë se 4 nga viktimat në hotelin Regent Plaza janë gra. Mbi 75 persona të tjerë u lënduan mëngjesin e sotëm nga ky rast. Mes tyre ka det huaj që janë trajtuar për djegje dhe thithje tymi, ndërsa të tjerë kanë patur edhe eshtra të tyre pasi është dashur të largohen nga hoteli duke kërcyer nga dritaret. Pamje televizive shfaqin disa prej klientëve të hotelit se si janë larguar nga katet e sipërme të tij duke lidhur çarçaf nëpër dritaret e dhomave. Arsyeja pse hoteli u përfshi nga zjarri ende nuk dihet, por autoritetet thonë se zjarri nisi nga kuzhina.